Po, nga ana Në tjetër, është... përfundim. Elizi, po ka dhe diçka, Po. pra 12 drejtuesit politik, janë, le të themi, 12 shtyllat kyresore që një opozit, pra, të jetë alternativë fituese nesër. Po që të janë alternativë fituese, këta e keni mbyllur, se të nuk mund të janë alternativë fituese, më përse janë një tufaj duta, është një tufaj palaqë është aty. Në kuptimin e mirëfill fjales, një janë njës pashtu i kurizore. Janë njërës që atë që thonë sot, atë që bëjnë, që pështynë sot e lepin nesër, ose atë që bëjnë, e kanë bërë dje, e bëjnë kundër të nësot. Më të nuk po flasim ne për një respekt të vlerave morale dhe personave që kanë integritet moral, për qenë politikan të duhur. Nuk po flasim për këtë katrahur në cilën kështë degdis Partia Demokratike dhe ka degdis Sali Berisha pas 11 vjetorit. Pra po flasim për, e ke pra asu që flitet sot, sot flitet nivellet e nga katretuse për të hajdut vota që janë të kapur të deklaruar, ose të kapur me firë. Ti flet për drejtimin e Partisë Demokratike, kanë tre hajdut votash të deklaruar. Flamur Noka, Albana Vokshi, Edi Paloka. Atë të kryetar në forumit nuk mund të akuzuje, po dhe a i është bërë si rrëdoj një procesit manipuluar kryetari i forumit rinor.